Raporti progresit për Kosovë në gjalli debate për plasje mes deputetve, por edhe me zëvens kryeministrin Bisnik Bislimi. Dërisa Kosova vazhdon të jetë në masat ndëshkuese të bashkimit evropian, pikërisht ato si pas Bislimit ndikua në vlerësimin ndaj Kosovës. Janë disa rritje në segmentin e kriterieve politike, më përkatësisht në fushën e qeverisis, drejtësis dhe sundimit të ligjit, por edhe luftimit të korupcionit, të cilat është dashur të vlerësohen e theksohen më shumë në këtë raport. Por opozita ka mendim tjetër, derisa thot se vlerësimi ishte më i dobti i bërë ndonjëherë, raportin e cilësoi shqetësues. Edhe vetë ambasadori BE-s tha e ka quajtur si raporti progresit më i mirë ndonjëherë për Kosovën. Unë për BE-s, me dolë piku vendit Kosovës, një gjenë një shtere t'ilo morë. Të gjitha të dhënat i thash me burime, nëse i ki tjera urë në qiti, hajde, tregoja. Edhe kjo deklaratën e ambasadori BE-s ka qenë me Besnik Bislimi dhe me shëshin civile kërë ka dhënë këtë deklaratë. Po, kërë ndërgjën njeri Besnik Bislimi në armën mujën, atin djen me qirsh. Ta shmon në qytet nuk pëthojnë po folë këtë, po folë si Besnik Bislimi. Ky raport mund të quhet si raport i faktimit e regresit, sepse kjo qeveri dhe ky pushtet janë kampion në për regres. Deklaratat e Bislimit i kundështoj edhe shefi grupit parlamentar të AK-s Besnik Tahiri. Në raport me integrimit e evropiane, është qeveri e regresit, e politizimit, e dështimit dhe e apafsis për qeverisur. Si pas raportit të progresit për këtë vit, Kosova ka bërë përparime të kufizuara në përmbushjen e standardeve të nevojshme evropiane. Vëmendje shtuari është kushtuar edhe përmbushjes e detyrimeve që dalin nga dialogu i Bruxellit dhe në këtë çështje Kosova u kritikua për mos zbatim të marveshjeve.